e veshuran e dalom, Selvia e shpatit duket një nuse shumë e bukur. Me duar në bel, Selvia jau duket nusja më e bukur. Së fundmi, nusja e këngëtarit Shpat Kasopi, Selvia ka befasuar me fotot. Ajo shihet në veshje tradicionale që e po i kanë shumë hije. Në një foto ku shihet me dimije e lek, ka pozuar me duar në bel. Ajo duket nuse ka që ëmbël. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.